Dhe në Korrik, gusht e shtator të vitit 1998, makineria e tërbuar ushtarake e policore sërbe u vërsul në mënyrën më barbare mbi bazat kryesore të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Drenicë, Llapush e Dugagjin. Synohej që me çdo kusht të zhduket jo vetëm ushtria çlirimtare e Kosovës, por edhe një popull i tërë. Mirë po, Ilaz Kodra me bashkëluftetarët e tij nuk u gjunjëzuan dot. Njësitëve të brigadës që udhëhoqi ai ju bashkangjiten mira të rije të reja duke e dhënë betimin solemn. Pjesëtarë i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pjesëtarë i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Beson. Beson. Se do të luftoj. Se do të luftoj. Dhe se do të jenë për herë ushtarë të shnik. Dhe se do të jenë për herë ushtarë të shnik. Pjesëtarë i dhe një liris. Pjesëtarë i dhe një liris. Dhe në se të luftoj. Dhe se të luftoj. Qërë t'i hungë kur qërë ku im. Qërë t'i hungë kur qërë ku im. Beson. Thank you.